A che ne pyet unë do njëherë? Kushe krijoi kishën ortodokse serbe? Kur dhe përse? Po të shikojnë veprimtarinë e kësaj kishe, mund të themi me bindje se qyshmengjizjen e saj ka vepruar si një organizat me prapavi të qartë politike. Të mos shkojmë larg. Shugurimi me metropolitit Ioannikie në krye të kishës ortodokse serbe në Cetinj më 5 shtator 2021, ku ndodhet selia e mitropolitit të Malit Zi, që u shoqërua me protestat fuqishme nga malazezët, që e kundërshuan këtë akt të shëmtuar, ishte dirigjuar nga Serbia. Po përse? Për ngritjen e tensioneve fetare ndër etnike në Malin e Zi. Do me thënë se Serbia dhe kisha ortodokse serbe nuk ka për qëllim misionin fetar për fistikrimi shpirtërore moral të besimtarëve. Për kundrazi, qëllimi saj ishte okupues dhe hegemonist. A nuk është falsitet shëndrimi një luftari serb si Car Lazari, po mira tjerë të vrarë në fushën e betejës, nga të gjithë popujt që ishin në zgjedhjet osmane. Serbia dhe kisha ortodokse serbe janë kriesa artificiale, kështu thot me drejt autori Recep Torte në një publikim të tij të Botasot. Si pas Recepit, Serbin dhe kishën ortodokse serbe i ka mallkuar e do t'i dënoj edhe Zoti. Nataliteti i Serbis është kurur. Serbis po t'i heqim hungarez dhe vojvodinës, boshnjakët e Sanxhakut, shqiptarët e Luginës Preshevës, edhe po t'ja heqim romët, mbeten shumë pak serbë. Serbia dhe kisha ortodokse serbe janë simbioze e vetme në botë pa identitet kombëtar, kulturor, fetar e njerëzor, të cilët i bashkon vetëm çmenduria për të vrarë e masakruar shqiptarët. Serbia dhe kisha ortodokse serbe në tërë historinë e vetë shquhen vetëm për nxitje luftrash, për vrasje, okupime, e më së shumti të kombit shqiptar dhe trojeve shqiptare, edhe pse shqiptarët janë kombi më i vjetër autokton në Ballkan. Patriarku serb Porfirije, në cilësinë e mitropolitit për Zagrebin dhe Ljubljanën, më datë 24 nëntor 2020, para mediave serbe deklaroi se Kosova dhe Metohija është çështje integriteti e serbëve, edhe se në rast se humbim atë themel të ekzistencës, nuk shoh që populli serb ka një të ardhme. Kjo nuk kupton armiqësi ndaj askujt, por Kosova dhe kishë janë vertikale që projektojnë të kaluarën, pa të cilën nuk ka të ardhme. Miti është çështje imagjinate, edhe Kosova është zhotim për patriarkun ton dhe kishën ton, është gjë identitare. Interesi jetik i kishës dhe ruajtje Kosovës dhe ndërtimi tempullit të Shënsavës. Kisha zyrtare nuk ka hapësirë tjetër për veprim, përveç njerëzve dhe shtetit në cilin jeton, dhe se bashkëpunimi me institucionet zyrtare duhet jetë marrëdhënie natyrshme. Të gjithë patriarkët e më parshëm ishin të hapur për dialog e bashkëpunim me shtetin. A nuk është kjo një deklarat luftnxitëse dhe antishqiptare? Në Kosovë asgjë nuk është serbe, sepse Kosovën serbët e kanë okupuar duke vrarë dhe buar shqiptarët. Në të gjitha gërmimet arkeologjike në Kosovë gjenden vetëm relike dardane e ilire, pasardhës të cilve janë vetëm shqiptarët. Serbët në Ballkan kanë ardhur nga Karpatet të shekullin e 6, dhe shtetin serb dhe kufijtë e tij i kanë zgjeruar me luftra të përgjakshme, me vrasje dhe dëbimeve të popujve vendas. E më së shumti shqiptarëve që kanë jetuar gjerë për te i nishit, dhe për këtë ekzistojnë dëshmi e fakte. Kishat, manastiret dhe patriarkanat, për cilat patriarkët thonë se janë serbe, fillimisht kanë qenë objekte kultit krishtera shqiptare, të cilat serbët gjatë okupimit Kosovës i kanë ndryshuar dhe përvetësuar. Edhe për këtë ekzistojnë fotografi, dëshmi dhe faktet shumta. Porfirije dhe Irinej kanë ndjekur të njëjtën linjë mendimi e veprimi. Serbia dhe serbët, për fat të keq, me të njëjtin qasje të luftës jetojnë edhe sot në shekullin e 21. Kur tërë Ballkani po bën përpjekje dhe është angazhuar për forcimin e sigurisë dhe paqes, episkopi Antiobije i kishës ortodokse serbe në Malin e Zi, më 20 tetor 2020, në një fjalim të tij deklaroi se me luftë ta rikthejmë Kosovën. Do të kthehemi në Kosovë, shtoka jonë. Ajo ushtri ishte e përkohshme, do ta shuaj. Fjalët e episkopit janë ëndra me sy hapur. Historia serbe mbështetet vetëm në mitologji dhe gënjeshtra. Si ishte mundur që një Serbi aq e vogël, siç e tregon harta e enciklopedisë ruse e vitit 1817, të ketë luftuar kundër Perëndorisë Osmane në luftën e Kosovës në vitin 1389, me të cilën krenohen ju serbët. Shqiptarët historikisht kanë jetuar gjerë për te i nishit, mirë po serbët e ardhur në Ballkan në shekullin e 6 nga Karpatet i kanë zgjeruar kufit e Serbisë me luftrat përgjakshme, duke i dëbuar shqiptarët nga trojet e tyre.
Shqiptarët janë kombi më i vjetër autokton, me identitet, gjuhë e kulturën më të pastër në Ballkan. Edhe se shqiptarët janë kombi më fisnik dhe më paqëdash si këtij gadishulli, nuk ekziston as edhe një pëllëm tokë huaj që të jetë pushtuar nga shqiptarët. Po ta rikujtoj se sa barbare gjakpirës kanë qenë dhe janë serbët, letë të përmendim e t'i referohemi shkrimtarit Leo Frendlich, hebreu shtriak, autori librit me titull Golgota Shqiptare. Ai paraqet protestet e tij si shkrimtar kundër zhdukjes masive të shqiptarëve nga Austria serbe në vitet 1912-13, duke dhënë fakte të gjalla se Austria serbe vrau mbi gjysmë milioni shqiptarë të pafajshëm, siç shkruan ky shkrimtar hebre në libër. Më shumë se 250.000 shqiptarë u vran vetëm në veriun e Shqipërisë gjatë vjeshtës së vitit 12. Shkrimtari hebre Leo Frendlich, asokohe me banim në Vjenë, është njëri ndër intelektualët e pak që ruajti koleksionin e të gjitha gazetave prestigjioze të kohës, që tregoni për shfarosjen e spaku gjysë milionit shqiptarëve nga serbët në vitet 12-13. Po ti paraqesim disa fragmente nga ky libër, janë vërtet tronditëse. Me qindra kufoma notoni në rrjedhat e lumejve. Ata që mundën të shptoni sëmundjeve, urisë, plumbave të pushkëve të këmsorisë dhe gjyleve të artilerisë serbe, grumbulloheshin vendet caktuara dhe u jepej nga i plumb kokës. Mëzi e psonin ata që fshiheshin në shtëpitë e tyre. Torturat më të mëdha i psonin gratë shqiptare, të cilat dhunoheshin pas lidheshin, bëheshin kapic, mbuloheshin me kaq dhe digjeshin djalla. Afër shkupit 2000 shqiptar musliman dhe 5000 tjerë jo larg Prizrenit, u vran nga Austria serbe. Shumë fshatrave u ishte vënë flaka dhe ishin shkretuar. Kur shtëpit ishin kontroluar për armë, shqiptarët vriteshin në mënyrën më të thjeshtë, edhe pse kurfar arme nuk ishin gjetur në shtëpitë e tyre. Serbët bënë qartë se shqiptarët musliman duheshin zhdukur e qërënjosur. Ata pohonin se kjo është mënyra më efektive për ta qetësuar vendin. Të mos harrojmë mbi 13.000 viktimat e pafajshme të Kosovës në vitet 98-99. Ti referohemi disa çaste autorës me Vira Funa. Kosova Info ka publikuar një reagim të saj, dëgjojeni. Për kishën ortodokse serbo-slave, Kosova është vend i shenjtë dhe si e tillë do të mbetet përgjithmonë. Popi serb Anastasije në Gazimestan të Obilikit tha se në emër të Zotit do të vijë shpejt dita për të luftuar në Kosovë. Në emër të Zotit dhe kishë slave, për një shekull rreshtë u vranë, torturuan dhe u përndoqën miliona shqiptarë. Në emër të Zotit dhe kishë slave, femra shqiptare u dhunua, u poshtrua, u çnjerëzua, për ta shkatëruar kështu bërthamën e familjes shqiptare, duke vullosur në mish poshtrimin që i bëhet një kombi. Pasojat e torturave psikofizike nga regjimi serb me vulën e kishës slave, sot manifestohen çdo veprim të shoqërison, sepse vuajtja është e gjallë dhe si e tillë frymon. Serbia, përveç se nuk kërkon falje për barbaritë e luftrave në Ballkan, ajo incit ato, përderisa deklarata e popit slav merret si normale dhe frymëzuese. Për nacionalizmin e të mërshëm slav, përderisa ambicje tyre për të rikëtyrë në Kosovë rezulton tjetë tejet e freskët. Si mund të ketë një normalizim raportesh mes Kosovës dhe Serbisë? Faleminderit.